Kujni djam i sad në që një unë tam, unë jam zonë, sa djam i në akti menjeve të tre, nejsi djam, sa dhe bona një lajmë mërem, dhe me thoi ju ka lëzua në soka me dollë life edhe, nejsi të janë unë më zonë, njëni ka ishë një vidjen njëm, ishte ashtu i pak, dhe me thaj këni po vidjen njëm, se është të e caktu në me uër, e këna bo uërën dhe me thonë, lajmë mërem, shdo dit, uëra dhe me thonë, dy i ka ro, pas taj video, live stream, pej uërës në zë, dhe me thonë, pej te ide, pej framës dhe në dealën, dhe me thonë, e dhe shoj që kem të kanë qëmë. Nej, si djem, video s'ko mujtë me bërë sëtë dhe me thokë nëj luj ose nëj sen. Dhe me thokë se jam kote nëj që dhe dhumen këta vëllinë në park djem e këmë shtëngu. Nej, si djem, jine ka qeni dhe me thokë e këna shku këtë. Nej, si dhe me melodia o kompë, dhe me thonë. Djem, në është ta gjatë postime video, muna mu vanuja 10 minuta. Nuk i dhjetë këtë djem përshkak se mundet me ka dhe video dhe me thonë. Uploadin është ta mundet mu ka dalcu. Livestream djem. Dhe më pejt të i dve, dhe më zbesej se vanu nga dishka ma shumë ose në tejt e gjys. Dhe më vedje t'jem, gjatë pëstimet, në ashtë ta mujna pak dhe minuta ma shumë, po zbesej nga të menu, po ta ashtë ta këshion t'jem gjysh e bojna. Po t'jem, në fakt e ishtë ta mi këshion dhe dhe video, dhe më cët i kom pos, pi ma shumë shikime si i kom pos, ne ishtë që të i kom pos dhe, ne ishtë jem shkyna pak ma fell, shkyna dikën që të për të gjysh e zokoja balena blu, dhe jem zhe kom bo videon. Nëjse djem nuk kena post, nëjse pak views e kena post dhe video, po nuk ka problem djem, apes apes nuk i nga nol. Vesh kujna dikën të akshim kërë kam ato me balena blu, që djem grafika të mu pa djek, i shtepizës më qëm. Unboxing djem i një ka qeni këtë si kena bo. Vesh kujna të akshim ato balena blu djem a e kena, që të dikën push të komu zga bufshon. Okej, djem më falni e se s'komujt me bo një video gaming, me luna i luj. Po deshte me bobili një video jashtë të tjenë. Qedjem, jine ka e shene, balena blu i ka mua, ne ishe video jam që lau ko, ma e shikush mja, dhe me thot jene me loj ka mas shumë ti, o ko që i kja arrestuat kë ju si i lujnës, vrasës balena blu dhe, mi ka mua 51.970, 1.155 loj ka 46 dislike. Qedjem, kena post komente, telefone, si në shonës si ta na unë kena dhe post. Ne e zep që ka u ko vedja jam ma e shikueshme që që di unë ku u ko 51.000 u ko vlogën dës dhe jam gote dhe kej pas ka më 1.000 që dhe jam përshem bëllat dhe kej ka më 1.000 e sa 1.300 e 94 94 që dhe jam 17 lojka ne e si dhe jam nuk i kjo nda vedjet mija cëllat i kena post që ki me mas shumë ti. Okej, që djem edhe LPS, e ta djem këto se kam hiq dhe mos e një trejshin edhe shtopi u ka të zek, këto ja ku mdo një djolit mutës ja ku mdo këto këto se kam mu hiq kështë djem mësë më qenë një dëjo se kështë se se kam. Okej, ti kështë dhe ndjem me view sa ma shumë të cilë ti këna post pret ti këna post djem zi cilën këm post i këm post dhe shumë, edi u ka se tu për djem mësë ga buf shonë që vlogin me Fatlumen vlogi 2 kërë ako me ta vlogi po djem zis pas në haru që djem këtë mes lojfit pi telefonit jena ka nëjse këtë as gaming nuk këna pas sen i këna pas që në djem i një ka e shene dhe gjurisat e vjetë 1.6 i lu këtu atër që sigurin më duke që këm pas blejnë e heq mos ga buf shan ta në djem i këna pas kualitetë ma dëptin. Se për i tëj. O kështë në djemë që fa kualitetë u ka. Kështë në djemë që fa kualitetë u ka i lojfit full lagë. Full. Ne e zemë këllu nësë kua e këtë që të loko që kjo. Deta spes të rishë. Edhe që këllu ishtë të i për e qatë u ka. Kështë djemë e këna post për jo këtë gëtë që ishme installu luj në live stream atë që që kjo. Djemë kjo mund këtë me majic. Ne e zemë i në ka e shene. Ne e nuk i këshirëm shumë kej pas ka më 1.500 viewsa. E kom post ato inboxing ju për e kom post djem. Këta e kom post, nuk për e di cëla u ka përët. O ka ja se tupi e mduke, më zga buf shumë e djem. E laja kojza shumë ka më, se tupi. Se tupi i me që ndem, ju tash. Përët se topi. Kua se topi djem këshirë në ashtë ta e shumë, se sem këshë. E di se kom bitirë në kam fëtë më zga buf shumë. Që e djem, 10.000 viewsa i ka murë dhe me tho
sa top tour, dhe më tho, a i vjetri, maq me djam, i ne ka e shene. Kshenet, kobla, 1 milion kobla këta. Të lejta dhe që ma të astire dhe maqëm, kshenet. Që mi lëjë na djam këjtë rrë nësë të pushë, që shë. Ta zemë si kam, lëjë na... Nuk i kam këtë, e kemi po të ashkejt i kina të nëreqët. Nuk e di që e komposë, e komposë më bëkët me latë. Që është i pizza e maqë me djemë. Që e grafika se e këna logi away. Më thokë që kjo ka. Ok djemë, s'pë di që me këshirë. Mo nuk e nga shumë vitive që ka poska mu 10.000. Në më thonë, ku ke? Që ka 10.000. Sëpa. Djemë këtu ka kom pasë hongë një muj. Aso e kom hongë e banë. Për shkak se këna bo livestream futbolin. Nëjës djemë kjo se tupi. Nuk paska mu e shumë. Nëjëse 208 maj, ta është po më qëtë, po 222 222 Nëjëse djep, s'po di që ka manë shumë me full. Kështu që djep, më falë në ju kallë zëvë dhe njësë s'ko mujtë me postu video gaming. Dhe më thole këto e kena me 1460 viewsa, jini ka e shenë djep. Për që kompjuterën e rri djep, që këj me që me. To ja këmë folë dojës djep. Drejpë jo ka të dojës ja këmë folë. Se sëm ka vijë më komplet, që e djemë kompiteri vjetër, u shku tash është i rio. Nëjës djemë, s'po di që me thonë. Djemë, shka në banë e subscribe channelën tamë që 1280 i kemë. Shka në banë e share ku të mëni djemë, ta rritëm channelën, se tash këna me koma aktiv. Shpesej djemë që ju ka pëlqyë dhe rore, dhe më thot djemë ju ka të zirë mundë me pos pak vënesa, uploading. Laj djemë zbisa i shëmë, pëllë me pos djemë, dine se dhe më thonë të ita anë i dalë. Ok djemë, banë e share subscribe komente, kështë që djemë. Fill him up, okay. Tung tung.